Zbulohet arsyeja e sherrit të vëllezërve Veshaj, shkak u bë një vajzë. Dje u bë publik lajmi se Romeo dhe Donaldi rezultojnë prej disa vitesh në përballje me drejtësinë. Në vitin 2017 ato janë dënuar nga gjykata e Vlorës për veprën plagosje rënd me dashje. Ngjarja ka ndodhur në 7 shkurt të vitit 2013. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si pasoj e sherrit të ndodhur mes disa personave, është dëmtuar një djalë, banuesi i asaj lagje, thuhet në dosjen e siguruar. Shkak për këtë zënk është bërë e fejuare e këtij të fundit, pasi është ngacmuar nga vëllezërit Veshaj në dalje të shkollës, dhe zënka mes tyre ka kaluar në përplasje fizike.